Që prit, zakonisht kur ti shpjegon Damian mund ngrehet si një alarmi. Ky top downi, emergjenca, nevoja për pastrimin për këtë ta thash, në vitin 2013, menjëherë seanca parë, masi ka marrë besimin e qeveria, keni ngrehet dorën gjithë dhe keni thënë pikërisht për këto arsye që po flasim sot, për këto problematika që kemi sot, ligji i sapo, një minutë më po. Se më terminologjia që përdore është eksaktësisht me në rregull pra. Po më le ta mbaroj më. Po ti lutu Damianit jo mua, ta marrë ti mas gjatë kot. E pikërisht logjika, e njëjta logjik, me të njëjtën problematik, me të njëjtën terminologji, që keni thënë vitin 2013 në shtator, 3 javë përpara ishte votu ligji për mbetjet. Që rregullumi ishte pjesë e 3 ligjeve më duket. Lan fushatën e për ta votuar. Atë në punësit civil erdhët dhe e keni shfuqizuar me një vot në parlament. Të gjithin, do të bëjmë diçka të re. Me top down, me standarde evropiane, me aki komunoter, me këte, me atë, me nësërë. Dhe jemi në këtë fazë që jemi këtu. Jemi në këtë fazë që kemi inceneratorë, paguim për inceneratorë dhe nuk incenerohet asgjë. Incenerohen vetëm zyrtarët që kanë vu firmat. Po edhe ka i ligje ke pas të parashikuar dhe detyrimin e bashkive të cilat nuk e kanë bërë detyrimin për të bërë 3, 4, 5, 6. Ke kryetar bashkie që e ken burg sot do t'i shkoj dhe ajo fatur për këtë punë, që ka marrë dhe ka falsifiku vendimin e Këshillit Bashkiak, vendimin e Këshillit Qarkut, që jemi dakord ta bëjmë këtë me radhë dhe asgjë nuk ka ndodhur. Në qoftë se sot tashti, dhe këtu është thelbi i gjës. E merrni dhe ktheni të njëjtën gjë, me të njëjtën problematik, me të njëjtën terminologji, për të njëjtën urgjencë, mas 12 vjetësh. Na e sillen në kuadrin e një SHA, pyetja është një dhe vetëm një. Zoti ministër, garantoni ju që kjo SHA-ja, shoqëria aksionere, sot për sot që krijohet shoqëri publike, nuk është bërë gati që një pjesë të aksioneve t'i privatizoj? Të kërkojnë në mënyrë çuditshme pikërisht për të njëjtën terminologji, pikërisht për të njëjtën problematik që ka 13 vjet. Të mos ketë një, ku diun, si quajnë të pakërkuar, ofertë të pakërkuar, që të bëhet pjesëtare e kësaj etj. Mos po shtroni shinat për këtë punë, se për punën incenerimi, pastrimi, kostosh e ku diun se çfarë, me këtë jemi ngop, është viti 13 që i dëgjoj këto muhabete. Garantoni që nuk do të ketë nesër pas nesër, dhe kjo nuk po ndodh për këtë arsye, që nesër apo pas nesër kjo është pyetja që ju bëri zoti Bylyk Bashi. Po ose jo është përgjigja. Garantoni ju sot me këtë propozim që sillni që nesër nuk do të ketë një aksioner privat tek kjo SHA-ja? Po ose jo? Garantoni dot apo s'garantoni dot? Unë jam i kënaqur me një po ose jo nga ana juaj.